Dhe ju ngritët shumë pyetje, avokat Petraj, edhe si qytetar, që edhe këto pyetje, edhe ne si gazetar, vazhdimisht i kemi shtruar në bisedat tona, por edhe si jurist. Ajo që është me interes të diet në këtë varg problemesh, në këtë zinxhir, le të themi, sepse këtu janë të përfshira disa institucione, ku që donë problemi? Është kryer në një Shiko, ping-pong kjo, zoti Petraj, po mundohen t'ja hedhin përgjegjësinë njëra tjetrës. Është tek ajo është. polici, vetëm një sekondë, ju lutem, është tek polici i parë i cili nuk ka referuar si duhet të ngjarjen, është tek prokuroria e cila ka ndryshuar akuzën, apo është tek gjykata e Korçës? Shiko, duhet pritur për sa i përket mënyrës së menaxhimit të këtyre pikpyetjeve të cilët janë ngritur. Nga momenti që ka ndodhur vrasja, tek policia, referimi, prokuroria, gjykata. Pra, duhet pritur se si ka arritur kjo dinamikë dhe Po nga kush duhet gjykata. pritur? Nga kush? Sepse kanë kaluar disa ditë. Vrasja është bërë në Ja qendër të qytetit Pogradecit, të në shpjegoj. Ja të po. shpjegoj këtë. Këto pyetje për policinë dhe prokurorinë e Korçës lidhur me këtë vrasje, janë shqetësime të thella mënyrës se si është trajtuar ky rast. Pra, unë ngre në rastin që si është trajtuar. Ato ngrenë dyshime dhe për procedurat e ndjekura dhe transparencën dhe ndeshmërinë e hetimeve, duke shprehur një ndjenjë të fortë mosbesimi të hetimeve ndaj institucioneve përgjegjëse. Pra, po të shikosh mënyrën që nga çështjet e përmendura, për shembull si ç'është thënë që heqja e shiritit të skenës së krimit, vonesat në veprimet hetimore, fshirjet e pamjeve të kamerave të sigurisë dhe deklaratat kontradiktore janë të gjitha indikacione se mund të ketë patur probleme serioze në menaxhimin e hetimeve. Këto pyetje kërkojnë përgjigje të qarta dhe të drejta për të zbuluar të vërtetën, për të siguruar që drejtësia të zbatojë në mënyrë të plotë dhe të paanshme. Pra, ngjarja siç përshkohet kërkon elemente hetime të thella dhe përgjegjshmëri nga ana e institucioneve. Po pra, po ku të po të shëdon më shumë? Te Shikom, cila nga këto është institucione, apo janë që të gjitha, bashkë? ja, unë pasi t'ju bëj këtë pjesën të cilën unë mendoj, t'ja u shpreh, pasaj kalojmë te ana proceduriale. Si duhet vepruar në raste të tilla, që nga momenti i ngjarjes dhe si referohen këto raste. Pra, ajo pjesa që është e përmendur, për shembull ato që tham, si shiriti, skena e krimit, kamerat, kështu që në këtë ngjarje siç përshkruhet, e cila përmban shumë element të cilët kërkojnë hetime të thella dhe përgjegjësi, përgjegjësi nga ana e autoritetit, mosdhënia e përgjigjeve të këtyre pyetjeve vetëm sa e thellon ndjenjën e padrejtësisë dhe humbin e besimit të sistemit të besimit në sistemin e drejtësisë.